Si është situata në theth? Vazhdoni të jeni të izoluar edhe kjo në fakt nuk është as hera e para, po jo? Jo, jo, tash ne dihet se u banë edhe vite që bashkë na fol këtu në këtë lidhje dhe vite tjera. Ne kishim një farë shpresë këtë vit realisht me të drejtën, nga që ishin edhe zgjedhjet, bile njerëzit kur na thrasin telefon thonë as për zgjedhje nuk është bënë gjë që me hap rrugën. Mm-hmm. Por jo, nuk me sa duket ka një ngjarje në mes firmës ndërtuese, pushtetit lokal, pushtetit qendror etj. Gjithsesi nuk e kanë gjetë zgjedhjen, kjo është realiteti. Nuk e di se sepse përgjithsinë kur vjen puna ja hedh çdo njëri tjetrit edhe kështu që po ne po e vujmë këtë gjallë dhe jena në këtë situatë. Pavlin, që prej dhjetorit deri tani së bashku me banorët e tjerë të zonës i keni bërë disa herë thirrje. Edhe nuk kanë munguar thirrjet drejtuar autoriteteve vendore e qendrore për të ndërhyrë në zgjidhjen e kësaj situate. A ka ardhur ndonjë mjet deri më tani, a ka patur ndonjë reagim që prej asaj kohe? Sikur edhe për të pastruar dëborën në rrugalimi. Po, nga era punit që kena fol, pati një tentativë dhe kanë pnu dikun për 2 muaj me mjetet e ushtrisë, kanë hapë gjysmën në rrugës, pra nga boga në qafthore, dhe pastaj ka një 2 javë që kanë ndërprer punën për arsye më shumë shesharake se sa reale, sepse firma ndërtuese thot do presim që shkrihet bora për me rifillu punimet. Këto pushtetet thot nuk gjejmë zgjidhje me ato sepse ne po ta pastrojmë dëmtojmë rrugën. Është një histori që tash më përpara në Shesharakë realisht se sa por ne na shkakton një dëm të jashtëzakonshëm sepse tash është koha që të fillojmë të punojmë edhe tokën, përgatitena pak për sezonin turistik, etc. Nëse do presim qeshorin që të hapet rruga edhe ky sezon iku, duke pasur edhe vitin që iku nuk ishim një sezon burr turizmit, është të mërshme për në realisht. Diskutim rrezikohet edhe çfarë vjen tani përpara.